Дупло. Мені. Вадами. Фото дупло кад. Фото. Фото. Кад. Да. Да. Немен. Зара.
Did you have the prayer? Did you have the prayer? Did you have the prayer? Okay. Remove all. Benden pek şimdi. O yeri. Olmalı. Çakı yaz. Mutlu yaz. Çakı. Serios. Vă urmăi pe fasad!
Prekomunjan! Čovar, asistimiš na kërën! Por, partnerën e ti në fazën e sërën me dhe, Uruguay, është për para në gjeshtjeve dytë të sotetës o minarit.